Unë jam i mendimit vla, po ta them si njerëzit, më mirë vetëm se sa një burrë si puna jote. Më mirë ta mash vetëm. Po, jo, jo, ta them si njerëzit, më mirë vetëm. Ti ke atë mendim, po ti ke atë mendim. Më mirë vetëm vla, se ti je një burrë si ty në krah vla, e kupton vetë atë. Mi fjal. Të vetë adrenalina që dhe ti ke fani më mirë që se shkrim na njëra zi një xhepze vaj ta çoj në vesh to vla. Ja, ti si dhe bëj. Do zoni. Do bësh ti. Da thosh pse? O do bëhti, më do bëhti do fable, çfarë si bën? Dëgjoj një. Çfarë si bën? O vlla, dëgjoj, o pelat, pse i fut xhixat koti jo? Unë apo se duam më mirë mbaje shkum, vla të se dua. Po lere çam. Jo, di çelë, o pelat, ti bëj si duash. Jo, Lori, vetë. O më jo, më vjen pa jo, do të shi. Bon. Po po. Po kem që vini un mund vetëm mua. O. Nuk e bëj unë, si shtoti ja. Unë më mita kërë që duha fukaresh, më mita kërë... Po jo më vla se ti bje burim, vla, ti burim se da marrës kastile fukaresh që ta marrës të angresh si femër, vla. Jo, po ti thejnë që... Nëse ti e aq lartë, ti me ndonë, ti e aq lartë, unë jo... Ti do ta marrës një femër dhe ta qosh nivellin të anë. Më mita rinë... Aje i zoti ta qosh një femër nivellin të anë, nëse ti e mban vetën më lartë. Dhe një ka më trua e shumë e bedet e të gjuat një. Po më dhjo një sekundë pra, mos më ndërpri. Po për pjo dhe breshka. Dhe gjuat një sekundë, dhjo. Nëse ti e zonë që je lartë. Kushtë jo, po ku e ti një se sta do më shëka më lartë? Dhe gjuat për lajmërimi fundi. Dhe gjuat këtu. Në momenti që ti me ndonë je lartë. Nuk po ofendojnë. Se atë është do. Në momenti që ti me ndonë je lartë. Se do ofendojnë. Që se me një femër ta qosh nivelin tanë. Kushtë do? Ta ullësh një femër ta qosh nivelin tanë. Ti po vesh shumë. O me lap, se vjerë tu ja dhe shokot, i me qefi një të vdekura, ajo është vdekur. A me që të marrë rruga, e nda caka ta, dori të një video ta. Udes me fjallarin. Më merë një ta. Udes me fjallarin, Lëdjan. Isha në zeci të më cërë. Ju thoni jo ti pa mdej, se me një kotë më bëndë e pa më kallë. Ska, unë nuk ty të mere me thashe themi se i kam një atë. Thashe themi. Jem një i më bëndë një të vdekuri. Nuk kam të vdekur se... Po, rri me gjuqe, po së rri e friqëri. Hidhë, Ledion, hidhë! Po, po, të hidhë, i vetë mi në shtëpi. Po, po, i vetë mi në shtëpi. I vetë muar, o i vetë muar. Po, po. E ka do qaju. O, Flori, nuk të tonë dhe shpia me pra nëjtë ndoqë. I lumët, kejnati. Po, së ndoqë. E ka, kejnati, kejnati. Ikë mos më nga cma. Kejnati. Ikë thash, ikë që mos më nga cma. Kejnati. Gjurnaja. A i goti s'ke për vetër, Luma, vetër. Po, ta trapi si punë jetë, i me pastrusi, si shtë majdo pastrusi e ka i shko. Po, ti pastrusi për vetër. Dajnë se kur, jasë e dhe të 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 Mrit me turina si kjo, dhe silja, ja i u ka. Mirë me turina. Nuk t'a vaj njeri, nuk t'a vaj. Nuk t'a vaj në korupcija. A dyri, s'u i qafën.